Horoskopi ditor, data 12 qershor 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Shenja e parë, dashi. Po pësoni një pengesë, por është e përkohshme, mbajni kokën lart dhe duke mos i braktisur qëllimet që keni, do të jeni në tërheqjen e mundësive të mëvonshme të suksesit. Vetëm me lëvizjet nga dalta, por të qëndrueshme do të fitohet dhe gara juaj. Demi. Kur mënyra tradicionale e zgjidhjes së një problemi ka për të dështuar, përpiqeni të adaptoni një shasje më shpirtërore. Në vend që të përpiqeni të keni kontroll gjithë ngjarjet, pranoni se sa fuqi mund të keni në dispozicion. Binjakët. Rreziqet financiare po ju shkaktojnë shumë ankth dhe rezistojnë tundimit për të kërkuar borxh miqve dhe do të jetë gjëja e fundit që duhet të bëni. Gafordja. Duket sikur dikur jeni përballë me disa persona me mosmarrveshje dhe të cilën nuk po e kaloni dhe sot. Në vend që të përpiqeni të figoni më shumë jetën tuaj duke e cumbuar atë, atëherë do të jeni më shumë të gatshëm të ecni më shumë përpara. Luani. Nëse doni të jeni në një marrëdhënie të konsoliduar dhe të shëndetshme, duhet të bëni të ditura disa nga nevojat tuaja. Bujarija juaj e madhe ndonjëherë u bën që të jepni më shumë para duke mos kërkuar asgjë në këmbim. Virgjëresha, ndërtimi një sistemi vlerash është më shumë se një sfidë, nga krahu tjetër, kur vlerat me të cilat njihen janë në konflikt me perceptimin tuaj të së drejtës dhe të gabuarës, do të keni probleme. Peshorja, duhet të vetë disiplinoheni dhe vendoseni veten para një agjente tepër të rrept. Të vendoseni një alarm ose më herët se normalisht dhe duhet ta përdorni këtë si strategji për të ecur më shumë përpara. Akrepi, nëse doni të esni për para, duhet të kultivoni zakone më produktive dhe shumë joshës se të ulesh të divan dhe të shohësh filma, por ideja për të ecur më shumë për jetën dhe botën profesionale ka për të qenë raskapica. Shigjetari, një mundësi për të bërë para nuk do të materializohet dot nëse një mik ju ka premtuar një punë dhe nuk do të mbaj dot fjallën, do t'jeni të gatshëm të pranoni të vërtetën. Britsjapi, është koha të largoni një model që nuk funksionon për ju dhe është koha të largoni nga vëmendja atë që kanë shkaktuar më shumë probleme. Kushdo i qoftë, nëse do të jetë në punë, duhet të fitoni pavarësinë tuaj për të ecur më shumë. Ujori. Prioritetet tuaja do të përjetojnë ndryshime radikale. Në vend që të vlerësoni se çfarë vlerësoi miqtë dhe të tjerët, kushtojuni më shumë vëmendje atyre që ju vlerësoni. Kjo do t'ju bëjë që të shkëputeni nga një situatë tepër shtypse. Dhe 12-ta zodiakale peshqit. Mjaftë juat të dikë të paaftë të ketë fuqi mbi ju dhe autoritetin tuaj. Sa më shpejt i largoni pushtetit të tij, aq më shpejt do të përparoni më shumë në situatat tuaja jetësore dhe do të keni objektiva të realizuara.